Edhe dita e sotme, patjetër që do kishte një personazh që na frymëzon në një mënyrë apo në një tjetër me historinë që ka treguar që në momentet e para të jetës së tij. Në fakt është një nga ata persona që ka pasur një vështirësi të madhe që në momentin e parë të rritjes, duke qenë se vinte nga një familje e thjeshtë në Ukrainë që do i duhej të shfaqej me problematika, të shfaqej me probleme ekonomike dhe gjithçka tjetër që situata politike dhe jo vetëm ja shkaktonte. Megjithatë ishte mjaft i vendosur për të vazhduar edhe për të pasur rrugën e tij të suksesit në formën e biznesit, që në momentet e para ju dallua për shkak të dëshirës për të qenë një sipërmarrës i Zotit, në të njëjtën kohë një profesionist në fushën e tij. Kështu që në momentin e parë ai mendonte që diplomimi ishte ajo çfarë i duhej në momentet e tij për të nisur karrierën dhe për të marrë ato mësimet që i duheshin, dhe në këtë rast ishte në Institutin e Transportit dhe Ujit në Moskë për të kaluar më pas në eksperienca të tjera që do ta ndihmonin edhe më pas do të bënin ndryshime të tjera në jetën e tij. Dhe kështu ndodhi në fakt, ishte industria e mineraleve që atë e tundonte më së shumti për të bërë ndryshimet në karrierën e tij dhe kështu ndodhi. Dhe jo më kot, kishte zgjedhur një industri që kishte të ardhurat të shumta, ai dukej sikur zbuloi në këtë rast mineralet e botës për të kuptuar më tej edhe për të kaluar në atë çfarë do ta ndihmonte atë më së shumti fillimisht për të krijuar një farë kapitali për të që do të kalonte më pas dhe do të ndikonte në përhapjen e shumë dyqaneve, shumë kompanive, shumë industrive të tjera që do të ndikonin për shkak të suksesit që kishte në momentin e parë që i vendosi të bëjë pjesë e biznesit, por ajo çfarë ka lënë të palëkundur në atë çka ka përfaqësuar dhe ka treguar ka qenë pikërisht parimi për të vazhduar dhe për të mos u ndalur në asnjë moment. Po thonim që ishte një industri që korte shumë të ardhurë dhe ishte industri mjaft e lakmuar. E si rrjedhoi, flasim për industri që në këtë rast do kishte edhe konkurrencë të fortë. Të shumtë ishin ata që do vazhdonin të kërkonin maksimumin edhe në këtë rast, donin që të ndiqnin rrugë të shumta edhe të ndryshme në këtë rast për të vazhduar edhe për të ndjekur atë rrugën e tyre të suksesit që në këtë rast do ndikonte më së shumti. Megjithatë, ai ishte krejt në rregull me faktin që shumë mund ta kopjonin, si thuash, apo merrnin për shembull për të vazhduar edhe për të bërë diferencën në formën e tij unike, të paktën ashtu siç është konsideruar edhe nga shumë të tjerë, edhe nga ata që merrin atë si shembull. Në këtë rast për te biznesit ai është i njohur edhe në botën e artit dhe kjo është diçka që të bën përshtypje sepse është një personazh që është njohur historikisht në botën e mineraleve në këtë rast, edhe një personazh si Viktor Vekselberg është nga ata që flitet edhe përflitet her pas here për shkak të gjitha diskutimeve që sjell në të gjithë karrierën e tij edhe në të gjithë industrinë, në këtë rast edhe në botën e artit. Duke kontribuar në mënyrë maksimale, ishte në fakt edhe një pasion i tij i kahershëm të merrej me artin edhe të ndikonte në mënyrë të drejtë për drejtë në mënyrën se si shihej arti edhe si mund të zhvillohej vit pas viti. Kështu që kjo ishte zgjedhja e tij që bëri që në momentet e para pasi zbuloi edhe botën e minjerave. Kështu që është konsideruar si ndihmëse madhe, duke konsideruar edhe duke dhënë pse jo edhe para her pas here, apo duke mbështetur nisma të shumta që kanë të bëjnë konkretisht me artin dhe u bë një nga njerëzit më të dashur në këtë aspekt edhe më të pëlqyer nga masa, sepse ishte pikërisht aty ku duhej dhe kur duhej për të mbështetur kauzën e duhur. Po ndërkohë ka pasur edhe drama dhe goditje të tjera vendimtare që mund të kenë pësuar në karrierën e tij, sepse i pa pasurit e tij të largohesh në një moment caktuar. Po thonim që është një sektor që sigurisht ofron shumë, po në të njëjtën kohë mund të ketë edhe kriza të herpashershme që të bëjnë ta mendosh sërish apo edhe të pendohesh për secilin hap që ke bërë. Edhe në këtë rast ishte pasuria e tij që në një moment u gjet e ngrirë. E ngrirë për shkak të gjitha problematikave që mund të ketë pasur ekonomike, politike dhe gjithçka që ja tashohet në këtë rast për të bërë diferencën, por pavarësisht kësaj po thonim që ajo çfarë ka dalluar këtë personazh ka qenë pikërisht këmbgulja dhe vendosmëria për të qenë aty gjatë gjithë kohës dhe kështu ka bërë në këtë rast, duke ditur që t'ja nisë sërish nga e para dhe mësimi që na jep në këtë rast është që nëse ne kemi arritur t'i bëjmë të gjitha gjërat vetë dhe kemi pasur atë dëshirën dhe këmbguljen tonë, do mund të nisim edhe të rifillojmë gjithçka sërish nga e para me po të njëjtin pasion, vullnet ndoshta edhe me rezultate edhe më të mira se sa kishim herën e parë, sepse tashmë kemi edhe eksperiencën mbi supa që mund na ndikojë dhe mund na tjetërsojë të gjithë eksperiencën që kemi. Megjithatë, nëse flasim për pasuri dhe për ndikimin e tij, flasim për 12 miliardë dollarët e tij që e dim fare mirë se si kanë vazhduar dhe të përdoren të paktën edhe nga të dhënat që kemi, që ka vazhduar të jetë ndihmues dhe ndikues për gjatë gjithë kohës, qoftë edhe për startupe të ndryshme duke i ndihmuar dhe duke tjetërsuar rrugën e tyre të suksesit. Megjithatë,
mbetet një profil i ndërlikuar, një individ që zbuloi në këtë rast të gjitha ato pasuritë minerale dhe nën tokën në vetvete dhe më pas kaloi në fushën e artit duke kontribuar edhe duke ndihmuar maksimalisht, por me kalimin e kohës e ka provuar edhe ka treguar më së miri të gjitha të vakumin ekonomik që duhet ketë parasysh për gjatë gjithë kohës. Megjithatë, për mua personalisht ajo çfarë shikoj dhe mendoj në këtë rast mësimi më i vlefshëm që na jep është pikërisht kjo që të kemi mundësi për të nisur sërish nga e para gjatë gjithë kohës, me po të njëjtin vullnet, me po të njëjtin pasion edhe dëshirë për ta parë veten dhe jo vetëm, për të parë atë parimin dhe idenë ton ëndrrën që kemi sa më lart. Kështu që shpresoj që për gjithë secilin prej jush të shërbej edhe pse jo, ta shikon në ëndrrën tuaj të jetë sa më e afërt ose edhe në qoftë e largët të punoni sa më shumë për të.